Përshëndetje, uroj t'jeni mirë, vazhdojmë me temën e radhës, tiparet socio-ekonomike të rajonit Juglindor, trashëgimia natyrore dhe kulturore e këtij rajoni. Popullimi në rajonin Juglindor është i hershëm. Nga fundi I shekullit të 16, ishte një nga zonat me popullim më të dendur në trevat shqiptare. Në shekullin e kaluar, popullësia ti ushtua me ritme të ngadalta, sidomos në Korç, Kolonjë, Devoll e të tjerë. Pas viteve 1990, kur u la e lirë lëvizja e njerëzve, popullësia u zvoglua pastaj me ritme të shpejta. Kjo lidhet me largimet jashtë vendit e para dhe e dyta rënjen e lindshmërisë në këtë rajon. Kto po sjellin edhe plakjen e popullsisë në rajon. Megjithëse Shqipëria është larg termit plakje e popullsisë, në këtë rajon është më tipike se kur, për faktin se vërtet ka rajone të cilat po shpopullohen. Tu kemi dhe një foto që tregon pikërisht largimin e njerëzve apo uljen e lindshmërisë në këtë rajon. Dëndësia mesatare e popullsisë është më e vogël se gjithë mesatarja e vendit. Ajo ndryshon nga 20 banor për kilometër katror në zonat malore deri në 200 banor për kilometër katror në fushgropën e Korçës dhe në luginën e Devollit të sipër. Në drejtim të zonave malore, zvoglohet dhe numri dhe madhësia e vendbanimeve. Kohët e fundit, disa fshatra gati-gati janë shpopulluar. Edhe në këtë rajon, mbizotëron popullësia fshatare. Popullësia qytetare nuk është të rritur nga shtimi natyror I saj, por nga ardhjet e popullsisë nga zonat fshatare. Popullsia ka tradita të pasura kulturore. Qytetet kryesore janë Korça, Pogradeci, Librazhdi, Erseka, Bilishti e të tjerë. Këtu kemi dhe një popullsinë, një foto të popullsisë urbane dhe rurale, pra raportin e tyre. Këtu kemi dhe një foto nga qyteti I Korçës, që është qyteti kryesor dhe më I madhi I rajonit. Tiparet e zhvillimit ekonomik. Relievi, pasuritë klimatike, hidrografike krijojnë kushte shumë të mira për zhvillimin e bujqësisë dhe të blegtorisë. Tharja e kënetave, bonifikimi dhe sistemimi I tokave, sigurimi I ujitjes artificiale rritën shumë pjellorinë e tokave në këtë rajon. Dhe kjo bëri të mundur kultivimin e bimëve të tilla, si për shembull grur, misër, perime, patate, fasule e të tjerë. Ndër kulturat e drunjta këtu dallohen mollët, kumbullat, qershit, arrat që janë më së tepërmi në luginën e Shkombinit, Leskovike të tjerë. Gështenja që rritet më së shumti në gropën e Pogradecit, Librazhdit e të tjerë. Rajoni ka tradita në blegtori me rritjen e gjedhëve dhe me peshkimi në liçene. Tu kemi dhe një foto të hartës ekonomike të rajonit jugor. Në këtë rajon ka kushte shumë të përshtatshme për zhvillimin e industrisë, të cilat lidhen përsëri me pasuritë shumë të natyrore dhe me mundësitë e lidhjeve brenda dhe jashtë vendit. Janë të zhvilluara këto degë të industrisë. Industria energjetike që përfaqësohet nga disa hidrocentrale të vogla. Industria minerale, e cila shfrytëzon mineralet dhe lëndët e ndërtimit të rajonit, si për shembull hekur nikeli, në Pishkash, Prenja, Zguri, Kuq, hekur kemi nikel silikatin që ndodhet në Bilisht, kemi krom, bakër, qymyrguri, mermer e të tjerë. Aktualisht minierat e mineraleve dhe qymyrgurit nuk punojnë për shkak të mos investimeve. Ja ku kemi një hidrocentrali Moglicës që është në këtë zonë, kemi dhe minierat e hekur nikelit në Pishkash që po të shikoni janë disi të braktisura. Industria e drurit lidhen me shfrytëzimin e pyjeve në Gërmenjë, Voskopoj, Sopot e të tjerë, dhe me përpunimin e drurit në Pogradec, Korç, Bilisht e të tjerë. Industria ushqimore përpunon produktet bujqësore dhe blegtorale të vendit. Dallohet prodhimi pijeve alkolike dhe freskuese në Korç.
Industria e lehtë përfaqësohet nga industria e veshmbathjeve, më tepër në Korçë dhe në Pogradec. Artizanati ka tradita në punimin e leshit, të gurit e të tjerë. Transporti përbohet nga ai automobilistik dhe hekurodhor. Peshën më të madhe kuptohet e ka transporti automobilistik, sepse në transportin hekurodhor nuk janë bërë investime. Ja ku kemi dhe pikërisht foto nga industria e prodhimit të pijeve alkoolike dhe nga artizanati prodhimi I qilimave pikërisht në këtë rajon. Turizmi. Turizmi ka kushte shumë të mira për zhvillim. Kjo lidhet me trashëgimin e pastër natyrore dhe kulturore. Në këtë rajon mund të zhvillohet turizmi blu, I cili është në brigje të liçeneve të orit dhe të prespës. Turizmi I gjelbër, që e kemi në zonat rurale, të cilat kanë një traditë shumë të mirë mikpritjen dhe nivel kulturor mjaft të lartë të popullsisë. Turizmi malor, pra dhe I bardhi dhe I gjelbërti, që është në parqet kombëtare dhe në malet me natyrë të pastër dhe të bukur. Dallohen qendra turistike të ndryshme si për shembull Pogradeci, Korça, Voskopoja, Darda e të tjerë. Përsëri këtu kemi pikërisht nga turizmi bru pranë brigjeve të liçenit të Ohrit dhe nga Voskopoja në Korçë në që I përket turizmit të bardhë në këtë rast në këtë foto. Trashëgimia natyrore është mjaft e pasur. Në kategorinë e parë, pra në trashëgiminë kombëtare, bëjmë pjesë rajoni liçenit të Ohrit, pyjet primare Ahut Rajcës, rezerva ndërkufitare biosferës Ohër Presp, ligatina Ramsar e liçeneve të prespave. Gjendet 5 kategori të zonave të mbrojtura, ndër të cilat dallohen tri parqe kombëtare që është Prespa, Bredhi I Drenovës dhe Parku Shebenik Jablanic. Këtu kemi dhe shumë monumente natyrore. Edhe këtu japim përsëri foto nga liçeni I Prespës dhe një foto tjetër nga Bredhi I Drenovës. Midis monumenteve të shumta të kulturës, përmendim vendbanimet neolitike, si për shembull ai palafit I Maliqit, linit dhe I shpellës së trenit, qyteti I lirë I Pelionit në fshatin Selce poshtme, ku janë dhe varret monumentale. Monumentet arkeologjike dhe historike, të cilat gjenden për shembull në Kalane Pogradecit. Kemi monumentet fetare, si për shembull kisha paleokristiane e Linit, kisha e Voskopojës, xhamia e Mirahorit e të tjerë. Ka edhe monumente arkitektonike, si për shembull ura e Golikut, artistike, si pikturat e hershme, mozaikët nga David Selenica, Onufri, Kostandin Shpataraku, Muzeu I Artit Mesjetar e të tjerë. Edhe këtu kemi foto të cilat tregojnë pikërisht këto që ne sapo tham. Pra, vendbanim palafit I Linit dhe xhamia e Mirahorit në Korçë. Edhe këtu do t'ju sugjeroja një detyrë. Shkruani një ese ku të përshkruani një sit nga trashëgimia natyrore ose kulturore e rajonit Juglindor. Tregoni problemet apo si mund ta vëm atë në funksion të qyteteve të cilave I përkasin. Faleminderit, ju uroj një ditë të mbarë. Mirupafshim.